Q-Progress Report e konfirmon se rruga për hapjen e negociatave kalon në përmjet reformës ndrejtësi. Kjo ishte deklarata e Kryeministrit Edi Rama pas publikimit të Progress Raportit ku theksoj se rruga e hapjes e negociatave kalon përmes reformës në drejtësi. Gjatë fjalës të tij, Rama deklaroi se reforma në drejtësi nuk është më një kusht i Brukselit, por një detyrë për të mos u trashëguar fëmijëve tanë një sistem drejtësie të kalbur, e cila mbetet sot sfida më e madhe jo vetëm e kësaj shumice qeverisëse, por e shoqërisë shqiptare dhe e shtetit tonë. Fëmijët tanë nga gjenerata tjetër, të cilës nuk mund t'i trashëgojmë një pushtet të kalbur gjysor, kalbëzimi i cilit ka pasoja në të gjithë sferën e jetës vendit. Gjatë konferencës për shtyp me ambasadoren e Bashkimit Evropian Vlautin, kreu i qeverisë u ndale edhe tek reforma për modernizimin e administratës dhe krijimin e një administrate të pavarur dhe profesionale. Këtë administratë ta përgatisim duke rritur cilësisht, qoftë për përballuar me sukses nevojën parësore qytetarëve shqiptarë për të pasur një shërbim të denjë nga administrata publike e këtij shteti, që përballuar me sukses procesin aspak të lehtë të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Ndërsa ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin, duke e përmbledhur progres raportin me një fjalë, tha se është një progres i qëndrueshëm. Është një progres shumë i qëndrueshëm që ka bërë Shqipëria në për prioritetet kyçe, të cilat do të çojnë pra në çelën e negociatave për antarësim. Nuk ka pasur pauzë, nuk ka pasur kthim mbrapa në përpjekjet që janë bërë për të zbatuar agjendën e reformave për BE-n dhe ne ju përgëzojmë për këtë angazhim. Kryeministri Edi Rama nuk komentoi gjatë fjalës së tij edhe dorëheqjen e ministrit të drejtësisë Nasip Naço.